Shpreha e ditës tani, kemi përzgjedhur një shprehje e cila besoj do t'ju motivoj mëngjesin e sotëm. Është nga Roosevelt, një nga ish presidentët e Shtetit Bashkuar të Amerikës, i referohemi atij sepse ai ishte ndar nga jeta në 12 prill të vitit 1945 dhe thotë se për të qenë i suksesshëm në të folurin publik, duhet të kemi parasysh këto të rregulla. E para, ti jesh i sinqert, ti jesh konciz dhe ti jesh i përulur, thotë Roosevelt. Franklin Delano Roosevelt udhëqi Shtetet e Bashkuara gjatë depresionit të madh dhe luftës së dytë botërore. Prandaj dhe duhet t'ia dëgjojmë fjalën besoja Ulona. Franklin ishte kushëriri i pestë i Theodore Roosevelt, presidentit të 26 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai rrihej nga një familje shumë e privilegjuar, kryesisht republikane, e cila kishte shumë të afër me ndikim të madh në politikë, por edhe në fusha të tjera. Franklin ishte i pari demokrat, pra ndryshe nga familja e tij republikane, në këtë familje që si thua theu pak tabut. Franklin Roosevelt u paralizua pas një goditje nga poliomeliti në vitin 1921. Por e ka përceu aftësinë e tij të kufizuar dhe u zgjodh president i Shteteve të Bashkuara për 4 herë radhazi. Ai shpëtoi demokracinë amerikane nga depresioni i madh, udhëqi aleatët në fitoren mbi diktatorët dhe do të mbetet i vetmi president që ka shërbyer më shumë se 2 mandate në krye të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra, për gjithë ju, të cilët mund të sikletoseni kur dilni edhe të flisni përpara të tjerëve ose përpara kamerave, gjë që është krejtësisht e kuptueshme, se e kemi pasur besoj të gjithë në fillimet tona. Roosevelt thotë që për të qenë i suksesshëm në të folurin publik, duhet thjesht të kesh parasysh këto tre gjëra. Ti jesh i sinqert, që ndoshta është edhe më e rëndësishmja, konciz dhe i përulur. Se janë komponentet që bëjnë një sukses vërtet. Po, kur je njerëz që flasin gjatë e gjatë. Duke folur para të tjerëve. Okej, mirë.